Shiko familjen tënde ti e mbeturin. O mbeturin TikToku. Shiko familjen tënde. Tani ish gocën e tezës vet, ti je njeri pa fytyrë dhe nuk ke fytyrë me nejtu. Dili jashtë të shifsha. Dili jashtë të ke gocën e tezës tate, e legen burrë. Or ke shi fisin tate, o pidrosh. Një njeri, a kupton? Me qi robin ta do ti motra, kupton ça par, prandaj ti hyn te ti e pedofil. Ti me mua, re, ti e llumi. Po mirë, më pyet tek fshati jot. Ke dash me shi rob të tuar, je pedofil mash, je 55 vjeç, po le get dele ty graf, po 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 Hyk se të shiva rëp, o beturin! Mos dil më tu u puth më me gra, o beturin, se ka kalamaj, se të shiva rëp, ka kalamaj gjëna tu dal tu na u shi live, erë se të shiva rëp, O beturin muti, pler, hy beturin muti, i digjeneruar, ti je llumar, je fije njeri digjeneruar. Flet ti mor barbon për po ti, po je unë unë pe o vlla unë nuk kam bërë një degjenerim. Ti je njeri unë bëj degjeneruar që ka TikTok shqiptar mor barbon. Edhe unë kam qenë beqar. Kur nuk kam dalë me femra duke bë kështu. Pidh motra. O vëlla. Për kokë të çunit është e vërtetë o peqin, se kam pyet njerëz, më vtek të nar, është pedofil. A 55 vjeç nuk bë burrë. Ty nuk të besoj. O Elsa vërtetë? Po më vdek të naro, po të them se s'e beko se jam rrot kari. Po po pusho më o ti po ti pusho. Po se di ore Olsi se nuk e njeh Olsi si a kari të Olsi më interesu për atë. Unë jam interesu kot rastisht, edhe është e vërtet. Se kam pas besu keben, me thënë vërtet. Këta thonë del te Piranjat, vëlla. Ka del te Piranjat. Po ka dalë te Piranjat, më ka shi gocën e tezës vet, si mbrit pidhi. Po, si me po. Ku me pa? Unë iku garazh. Hm? Ku me pa? Po bishe, po po pse rrin Kolumbia i kot? Për mua po, bet. Ah, s'na duhet ne o kot. Ah, s'na duhet, po ti kaq ignorant je, nuk kupton dy gjëna. Po si me pa, më duke? O vllai, pse rrin Kolumbia, nuk nuk lun prej Kolumbisë. Thuj hajde jem Fier, thuj. Ai e nga Fieri, arrim Fier, hajde rrim Fier. Po va, si shkruhet, si thuhet, si ta shikoj, si ma Nuk e di si shkruhet, se s'e kam pa peqin. Video, e, e vetëm kebja e paska rëp. Kjo, këtë del i, e shkrujt. Dolje. Nuk del. o. Pyte keben. O Uniko garazh. Një nga garazhdet më të fortë. Olca, keni një makinë ta, ta bësh te Uniko garazhdi. Ça të doj trapi? Apo s'ke makina në Shqipëri? E Nazar? Jo rreni më duket, Allah. Rreni. Po për kokë familjes, or ti, emisioni stop, përdhunimi kushërirës shkruje. Tu e qiprat, a kupton një person që qi kushërinën e vet, a kupton që çfarë lloj njeriu bë tjetër. Manjak i smur, i smur mendor. S'mund ta kisha pranu një gjë të tillë, më vdek motra edhe me më vra familjen. Në kisha thënë vriteni, për kokë çunit. Do thuhet ti jo po s'thuhen për familjen. Or vriti dhe i kisha thënë, krejt. Asgjë se kisha. Po, po më shkoni kaq shumë, po s'po marr vesh ose sa. Po se ka qi shumë ti peqin, se ka qi veç pak. Rëp të ka qi në bërtham të pidhit, rëp. Të kërko kebja. A ta fusim keben? Ute, se i kam shkruar në privat unë e di. Erdhi kebja. Thirreni keben. Ta kam dërguar privat. Kebja është. Kush? Në çuna. Ku je është ti po të kërkoshin? Po një kebë. Ça bën? Kam shkruar privat se sa telefon. O mreza. Nuk flas mo me ty o peqin, ti vazhdo me lugën, edhe dajës i kam bo blok, s'marrë mo me ju. Jeni... Le, vari ka, s'ja vlen me fol. Bëjmë i lojë, rrim, bëjmë... Qa, qa Jemi këto o mreza, më e di gjithë Shqipëria hallin tim, këto më shkojnë mu më ndihmojnë nga belicat e lungës. Ku është problemi? Mu s'kam lavatriçe për vete, këto i blejnë lavatriçe asaj nga belicës. Ti e ke numrin tëm. Po që lidhje ka e zemra? Ai ke thonë ok be çunave ti për shembull. Po, nona, si kam thënë, i kam thënë gjithë Shqipërisë e zemra, gjithë Shqipërisë e amane Shqipërisë. Me rregull më para ne më shumë rrim me kebën se sa me lungën. Po zemra. Pusho e sekond, sekond, sekond. Po. I thonë mu si 500, so 500 s'kam nevojë për 50 euro, për 30 Po, euro. a ju kam thonë para të gjithëve, tu tu kërku si duhet me thonë, o mreza. Mu jo. Robi, Kur, po mirë kur? pse duhet të them unë ty? Ti e ke numrin tëm, o 500 O zemra, për deri sa dal më live unë të kërku lek kush del para, normal. Mreza, ke drejtë o ti, le tani iku ky muhabet. Duhet më vum se të pa të thonë unë hiç, a kupton se ne njif në O500, ti duhet më vum se të pa të thonë unë hiç. Është ndryshe Kozaku, ndryshe Olsi, ne kemi. Okej, be, rob ti kanë qenë tu nimu atë gabelen, jo ati se çka shi rob në pidh lungo se kush e ka bërë lungun atë pidh. Po, i sekond të mbaroj valla, pse boni hofni gjithë? Uuu, kështu ju. Prit, që muhabeti kështu. Për për atë gocën, unë Olsi, Olsi më tha mu gjuaj avion. Po pse të gjuaj avion, unë? Kena Mi me i avion, s'ka gjë se ja gjujti e bu se su Po bën. valla ta marroj më. Si kam lidhur se send. Unë si si 500 nuk i kam gjujt cent. Ta mërë, ja kena Olsin dëshmitar këtu, që kena bo në mron. E në po tallçim trapin, e në u morëm seriozisht, u bëm siklet, se s'kishte aja gjënof. Ha si gjo, vlla, ishte kështu, si si qenë, si me tu qenë. Ja kena Olsin. Mirë, të kebës edhe këty ne ka ardhë zorë, Prit, vlla, prit, kena Olsin dëshmitar këtu, në qoftë se jam tu gabu, Mbështyni sorrat. Po mirë më po që dush, unë unë s'du, Qa ka? unë s'merrem më kështu me, me... Po desh me nimu na njonit, nimoj të të nuk serva, do të futëm mos të bërë me tjetrin mu nimu. Jo, nuk është kështu që s'po ti. Njëri Po është jo, jo, o peqin, si je, nuk, Ka? ha? nuk, nuk e di pse s'ke pas qenë kështu lloj çuni pas ke ndryshu i çikë mresa, për se zotin. s'kena kanë Po lekë. nuk të njohin, po nuk të njohin. Këto po, a dita e ka dhe me gjithë, po nuk e di pse e, e një mu këtë ndoshta pse ka e 2-300 vetë më shumë sonë. A e dini çka ka bojë ndërmena? Nuk më intereson për folja Jo, se s'ka më shumë se ty ai më kebe, jo. Çka kena bë? Kena bë gabim? Ne? A e din, a e din, a e din ti kush është lungo në Po realitet? shoh ja se kush pa rrukar kë lungo. Po, vlla. Një sekond. Ç'lidhje kishe ti me Kebe, ka lungon? nimuar asnjë shumë atë bu se s'ju ha kari për Ç'lidhje ke lungon. ti me fa, me atë? Ç'lidhje kishe ti të dy bashkë me njëri tjetrin? Këtë s'po kuptoj. Me kë? Me lungon. Ç'lidhje ke ti për Unë me lungon. Ai ka 200 vetë. Po s'ka lidhje fare, ne ishim live o vllai, ne nuk nimum lungon, ne nimum atë gocën më shumë. Me jo vdekta e non. Ja ka, o, okej be, i ka thënë dhe ai e burr, i ka vënë siklet çunat e Jo, burr jo, kari. ka Po jo, lungo. jo, sikleti për atë pedofil, ka shi gosën, dallni kari, O një kozak, çuna. o kozak. E ka shi gosën e tezës vet atje në Po të ketë shiqin Okej be, e ke video në Dallni kari, Çuli Vangjelit. O mreza. Çuli Vangjelit me ta bë trunin pordh. Po për ne po ju E, po ku qosha. me e gjet video në dha, ku me e gjet Në, video? ta do vi, po më thuj Po ma ço pak, pak. Aman ma ço pak, E, lutem, po, lutem. Ma ço. Po pushoj një herë. Gjon, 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 i lexojni pak të mesazhet. Gjon. Ja kishte thonë edhe dje Klajtit në live, gjasme nuk është ai nga e di. O nga është. Ajo nga Dërmenësi edhe është çuni Vangjelit. Pik. Rreha. Jam kepe të maskusi, nuk jam O, kepe. Damaskus, po rritë Emisioni stop, për dhëmin kushërirës. Të djeshme. Ti ka emrin o kebe e burr. Kush? Emrin e vërtet ai ma thoni pak se si e ka emrin Emisioni o vaj, emisioni o Ah, zë. emisioni prit, Po prit, prit. kozak. Po kozak. Jo, e ke stop. Jo në mas se këto thënë kjo ka ndodhur në Korçë, po tani tezën ku i kanë martuar me këto këta komshit? Kush e rru karen që ka bëj, okej, ba, janë Ku je stop gjënomadh me kushëririn e mitur vjen në jetë foshnjë e incitetit 15 dhjetor 2016. O, o, okej, më ngjo pak më vëmendje. Po. Në qoftë se ne kena ndihmu lungon, Voni mo kë dush o klajt mos haj kari hiq thjesht isha tu ju vu në prove gjona kështu se o për mu unë jam mësue zemra me lavatriçe pa lavatriçe me zhul pa zhul as ma kari hiq o për mu për mu jep një drejtim zemra merrem shtëpi po deshën me nimu mu këto të mitë mirë po s'deshën Si në ngjohem, okej. be. Ti ti e ke numrin, se o vlla. Ke Po jo, ora zemra qa numri, e, unë i kam thënë gjithë Shqipërisë tani unë s'dërrit ju shkruj, ti duhet vesh më sedër pa të thonë në një shtesh kur e në gjësi mua, qa të të ka hallë kebja, më shkrush e ti mu vetë, o burrë, o mreza, është ndryshe konfidenca tunë me Olsin, me Kozakun, ndryshe ne. A kupton, këtë si kam taku një herë me ty kam nejt, o ndryshe. Po. Emisioni Ke stop, drejt, ti për the të hap dhëmin. një GoFund. Për Po pse e kam Paypal, e kam emër mbi emër, kam IBAN, i kam Po, gjitha, pse po, du të hap se po. s'bëm GoFondo, burr. Or- Kam or- edhe unë IBAN si lungo. E, para 3 muajve ka dalë më ti mreza. Jo, jo, jo. Okej. Kur? Jo se ka 10 vjet si video, burr. Po E. 10 Po vjet ku ta si gjej, video. pra hape videon e ku është pra? Ndre ma betën, o, qa kemi, o, Një minutë e 500 ta shohim, pra që ta shohësh që ka qi gotën e tezës. Po na prit plasi pra ta kari që ka shohësh. qi, Më rrot kari mu që ka bo lungo. Ore shok, po që na interesone të bëjnë qatë punë. Sa veta kanë qikë të njëri tjetrin që t'i bëjnë. Pas Kemi, o, kam vlla, e po vetë ti- e kam në Po shtëpi. Vrim se Ma ti o, plasi kari, nësë qa po bëjnë qi njerëz. e nërë bën që dem. Ë, sigurisht Po jo, se e ka qi rob muhabetet me ajo atë. çfarë ka ndodhur dhe çfarë ju Bën që Po, dem shok. kari. O, është një kozak, fatkeqësi e madhe. o kozak, ne një mum, Përshëndetje, ne një Kassandra. mum atë, Sa vjeç atë jeni? gocën është 18. Lungën I ka fut riku në Bobi. Okej, okej, o drejt zoti o shpirt. Pyetet për për këtë çfarë ty të ka ndodhur. Gjë. Jam e abuzuar nga kushëriri im, I ka fut. Pa. emri i tij është Lisandër Lato. Çfarë ke? Ja, ja, Djali- Lisandro, kjo është emri vërtet, me mbiemër Jo, Lato. Ilir Gjergji. Po po, emri tret, i katërt, i ka ndryshu emrat e nuk del nga Kolumbia i. O mresa, nuk i dini, i di unë. Po, si është del pse nga do ju Kolumbia? rrej, o burr? Po, Po po. për çfarë do rrej që me po si pidhi bukur? Po, ai- ai Ai, del- Pse rri nuk e jeni Kolumbi, do fol, Olta, por tani, shumë, Olta. ju nuk e Do dini, ka. nuk e Vetëm do i fol. them. Se i do O, ka. Po arsye pse rri O, kozak, Kolumbi djalë. Se s'ke O, byth kozak, me shku prisni Kolumbi, pak, ju kozak, nuk e s'ta ka dini fajin me njeri. Se s'ka byth me ose është i fshefë me Ai, nazar. ai, Edhe Olsi nuk e ka marrë vesh halam duket se me kë është duke fol. Na Olson, shiku shembull mresa. Na ku e ke trujt zoti, Piranjat oficial. Që në 2022-shin jam antar i grupit. Na. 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 Këtu na ke o mresa, ke Beroma. Ju se dini me kë jeni të fol o shoku. Ju Po, kujtoni Piranjat se keni mresa, folur o. për në i barikare. Që ka bo mresa. Ti, o, Unë jam antar i grupit Piranjas, O, demaskuesi më i mirë O, në Kosovë, Mreza. Shqipëri, Maqedoni. O mreza, në këtu. Mos u bofshim neve për të dalë televizor se nuk na kursej njëri të dalim, a kupton. E dim në atë muhabet. Po ti qenë ke spion, thot kjo. Unë jam spion i Muhabet- pedofilave, merrem vetëm me Muhabeti pedofila, është- vlla. Kene muhabeti pedofil është- ti nga fisit, vjen ta ekzekutojmë. Ke be spioni, thot. Ti ishe spion, unë s'punoshe me piranjat. Unë fus spionat mren, o shoku, dini gjo ju. Me dash ton, ju si dini ke jeni të umor, që 2022-shin kam më. Ka 4 vjetë si muhabet që kena hyrë në grup edhe ali asnjë se di. Që i ke grup ti? Me piranjat. Ti se i bone i lë, më kishësh postu, kështu më the. Që grup? Po zemra, unë jam grup me piranjat. Që po flisë? Nuk jam në një kush e di se qa important, po kam lidhje dhe unë aty për ca gjona. Po kozakun do ta fush. Edhe do kem edhe lidhje shumë shpejt do Me ketë. qenën, A do e me fush? qenën A te do e fush piranjat. kozakun aty. Nuk dihet se sa veta ke mren mrena javës. U mreza, unë kam materiale në telefon, zot na fal mu hap arkivat. Iga unë i rrit zoti shive më po vonë. Të ikëm. Se po na kap në e plum qortë. Nga në na vin piranjat. Na vin piranjat vare klinika. I Që rrit ke, zoti. ore? Që ke? Pse i gol si me vërtet. Mos ka pine i madh në gjë kanë ka paranojën, pa le kanë dalë sa një gjë piranja. S'ka mundësi. Ja, ma pa le ka Po shka ikur. pi mallo ke, mos po. Apo spiolsi. Mi ka marrë gjë për para kjo, po, që ka? Jo, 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 se mos po them gjon. Po re, po që në mirë. po. Po çuni mirë mos zemra, prit ta marrim të Arbinin. Tallën. Abe. Nëse hoq. Ai e kishte emrin Ilir Gjergji, ma po në pasaport. Po, pasaporta e tretë. Po kaq dhëm ty edhe që ka shihet, çka çka Po duhet? zemra, po nuk e ka shqip, thjesht po e bëj për famë. Lea, ta lep si më pet. E, por unë kam... Po le më 500 dhe ti më vësën ndërrime, le më të bëj çfarë duan. Po na plasi Po ka çfarë duhet, Po, i zemra, vjen po, natë edhe po, po, le më 500, bëj se çfarë din që unë nuk ja fus kot demaskime, për nese, qa s'ka pa, Qa? për mu. Qa kam pa? Ke besim ti të demaskimet e mia, po prapë si prapë dyshon se po ja fus edhe kot. Po, A kupton? nga kjo por unë Ti ti ke pa vetë me sytë e tu se qa materiale është kam në telefon. Po, po ç'a lidhje ka kjo? Për qa ta shpjegoj? Për Po 500 po le të bëj çfarë doja zemra vajt me të. qa, për qa, për qa, jo më Çfarë thuj, duhet të vajt? Po po më Ç'a thuj, duhet na na plasi ka që bën biletin, ë? O Po jo, zemra ma nuk çmim më edhe ti le këtë bëj çfarë doj ky shpun këtë. Le emër ta shaj ta bëj shpun Atë më këtë. shoh. Po jo pedofile Po zemra. çfarë shok e ke lungën ti më? Jo lungën, e këte, në hondar. Kepen. Po mi pra po ke shok kepen, po le bëj Që çfarë të doj. kotër, bro. Që si Po bën? jo, se Le, po flas bie, ka po. si të vish më klejtë të thuash, e mër kepe, mër kepe, pas ke O, pas vllai. drejt. Ai lungo, po s'ke ardh i ditë me thon kepe, shi motrën pjell lungës kush ka ai jo rob shir nuk them ka to shpirt. Do vi ditë të thuash kepe, jepi vlla, pas ke pas drejt, ai dash ka shi gabelicat në pjell. O, Pik, shumë. ka për të ardh dita, po s- O, vlla, ti mregu, do- ti do mregu, thosh ajo më është ajo është ulkonj, ajo është Jam unë. skuth i keq, Okej, ai ta po okej. trunin pordh. Bëjmë Me bashkë rëp bisedë. shtëpi ta Jo po trunin deri tek pordh. ti. Jo, e di si që Mregu, më nuk të lë me Jo, qenë ja, gjallë. flas valla, ta bëjmë bashkë bisedim, flasim Jo, me jo, radhë. jo, po që ta dish, pastaj mos thush, do thush ka pas drejt kepa, nuk dal ush unë. Unë jam Fabrizio Corona, do vi dita. Orçon, jo, okej. Je të fal që Fabrizio Corona. Ti do kesh drejt. Kozak! Okej, okej. Ti do kesh drejt, nuk po them gjë. Po ljo kebe je këti të se na çau ka. Okej, me qa do? Du pidh me motrës tate. Ore, s'ka motër, unë po do më ruje kari Pidhin mua, me më ropë. shau nga motra. A të O, kari. shift rëp Pidhin e kebe Ore, se do na marrë çave nga ka. motra, Dil jashtë të shifsha rëp Edhe ti nga Shqipëria, edhe kebe nga Italia, më runi Dil jashtë karin pidh mua. motrë. Po e kërë Dil pushti, jashtë, o pushti, s'ka Dil se jashtë, ka pushti. Dil jashtë O shifsha. Okej, pushti, më dëgjoj ka pak, puto Gustav, më spiti, dëgjoj o pak. ka Merë Kebe, kebe me këtë. Më dëgjoni pak. Or, E pusht. dini se kush jam una në Greqi në Athina, Ika se e po të dini. shime rëp në pidh O, ku na ka kari! kush je se po Po ta të shif flas! familjen. I ke heq Ah, vetën ah, me ah, Se ju shiva rëp të dyve të Rione, më ky tjetri me çakarin e kam Ej, prapa backgroundin me Ej, amico Cesar, ej, amico Qa, Cesar. qa, më thuaj. Ej, ej, Ë? shiva rëp të dhe Do dy. marrësh karin, s'do më rrush Shiva. karin. mua. Ore, hajde Cesari, natin. si Hajde qa natin. qira, po Ku je natin? Hape lokacionin ta shimon. Ku je natin? Ku? Ku pjell motrën? Di ta shi motrën mes të Athinës rëp shirë. Qa më Të bën shi rëp, tash më mirë natin. Pjell rëp. Dil natin, hape live-in ta shi More një motrën. gram të doli Dil. 0.6. Riurt. Diga se të shiva Riurt, motrën. më më rrush Hajde karin. dalim në Dil dorë jashtë të pshira, shiva. dile kozak, Dil jashtë të shiva rëp. Dil jashtë të shiva rëp. Dil jashtë të shiva motrën. Ta shi motrën, dil jashtë. O kari, qa do më bësh ti mua në Athinë? Os ma ruan karin fare. U fut e 3 muaj në korridalos. Një minutë ta shifsha motrën, një minutë. Ta tregoj unë. Ha, merr në telefon. Merr në telefon. Bëj telefonatat. Bëj telefonatat. O kozak! E, ta shiva motrën ty. Ore do ja Motrën rrë shirë. karin, ore Ta këti shiva rëp ty, karin si rëp ti. torti. Se po mësove kë kë në Saran do i Po, rrush shirë, karin. pa i Si ka në qoftë se shifsha mësove motrën. ti qa Po njerëz shirë ka rëp ky. ty dhe atit. Do i rrush karin këtit, pa la, me mua e ke. E, po mi, okej, vetëm i. Ku je aty? Në Dil jashtë Athinë, nga në shtëpia. Athinë. Dil jashtë nga shtëpia të shoh Aj se shtëpinë. po dal, aj se po dal unë në Athinë. Qa do më bësh? Okej. Do më Ti rrush në ortil karin. vetëm. O koza, po mi pa ti. okej, më bëj një Ore. nder. Ore, po them, Okej, le çfarë do të bëj? A do të o, po rroj të qarin? A s'kam për ta Ore, rroj qarin do atë ja dal unë lejmë. për jashta, më bëj Po. një nder. Mëso një çik, kë ka Cezari në Athinë? Mëso një çik. Ore, Pyeti ti një herë ja- njerëzit që ke, Ore. kë ka Cezari në Athinë? A ka mundësi e bishë, unë s'kam njerëz, s'kam shto. Ti, ti, një shpullje, pariort, një Unë nuk pordhje. kam njerëz, unë kam Një shto. pordhje, mja hlep Është me antroposisë. numëruar. Mja hlep Them antroposisë. gjuajt sa do i Një zet. pështymje, një 25. Mja hlep antroposisë. Pesi ke bakshish. Një pështymje. O, ore, lefta me Po tha shumica kule. ja ulin pazarin, unë jam ngrej. Edhe e çudis gjuajtësin. Qa do bësh? ti? Ore, lëre gjyqin, ti do vish tek e tek me Po mua. të them, a Kujton ke, se do a je fitosh. pjesësome, a je pjesësome me dal jashtë dhe me tregu shtëpinë ku je tani? Una, A ti. aj në Alias. Po le ma Allia si në, po se kam i nga Allia si jam shpërngul. Ah, si e në A po Alias, mundësi- okej. Aj në Alias. Po bish, a ke bole me dal tani aty me tregu shtëpinë ku je? Në Vetëm qendër të kaq. Athinës jam. Po mi pa dil të shohim O Kozak, shtëpinë, më dil. dëgjoj pak, më dëgjoj, po të flas sinqerisht. Sinqerisht. Ah. Po pyete për mua, E din njerëzit se ku jam. Nuk Ua nuk fshihem. ma Ore, kari, më hiç se dëgjo kush je, pak. Kari për orë se Ore, kush je, koqe, qa ke po të bo, flas, kari më nuk dëgjo ma. pak. Or kari Më nuk ma, dëgjo qa ke pak bo, se se una kush nuk je. fshihem nathin. Ka, ma, Ket kari, pak mos e në ke bo. telefon. Ja, se Kë me ju ka me bo, Cezari ja që e shi mbështet. motrën në pirë. Kë ka O ti Cezari rroktar, nathin me që e ju unë, mbështet. në gjë. Ket O pak. ti karut, Të vish në gjë ti. këtu, o kar. Në gjë e kar Qepe, djalë, në gjë. qepe, o kosh, I po se të flas. Një minutë, Qep. një minutë.